Do të jemi bashkë në intervistën e radhës, do të flasim për situatën me pandeminë COVID-19 dhe si e kanë përballuar vendet e ndryshme europiane. Do të jemi fillimisht me gazetarin Telnis Kuqe, drejt për drejt nga Norvegjia, për të kuptuar se çfarë ndodh aty. Të përshëndes. Gjithashtu. Në fakt kemi komunikuar bashkë për gjatë kësaj pandemie dhe si është përballuar në Norvegji. Ka ndryshuar diçka ditët e fundit? Po, kam ndryshuar pothuajse gjithë jeta në Norvegji është hapur, thjesht njerëzit tregojnë shumë social, mbajnë distancë, janë shumë të kujdesshëm në aspektin shëndetësor, ndërsa e vetmja garantinë, nëse na lejo ta themi, është thjesht që kryeministra e Norvegjisë i ka kërkuar norvegjezve që të shmangin sa më shumë udhëtimet jashtë Norvegjisë, vetëm në raset të veçanta, dhe të jenë të lutur që të gjithë udhëtimet e tyre të i bëjnë në Norvegji, pasi si pas saj Norvegjia ka shumë për të dhënë. Qartë, çfarë ndodh me shkollat? Janë rihapur, janë rikthyer studentët, nxënësit, apo ka vijuar procesi online edhe këto ditë? Ja, unë jam baba i tre fëmijëve dhe di që fëmijët e mi janë në shkollë, në Kopësh. Unë jam pashtu në këto momente, unë jam në shkollë, në një kurs për trajnimin anë shëndetësore për njerëzit në nevojë. Dhe jeta këtu është pothuajse çdo gjë e normalizuar, mund të shkosh të vizitohesh, mund të bësh pazar, plus nuk ka qenë edhe ajo lloj garantine në aspektin siç është aplikuar në Shqipëri, që kështu pothuajse unë sa kam dier fare që është karantina në Norvegji. E qartë, nga ana tjetër, çfarë masash janë paralajmëruar për fazën e dytë? Ka një pretendim dhe supozim, ndoshta është një parashikim i hershëm i ekspertëve, se mund të ketë një val të dytë të koronavirusit. Ka masa në Norvegji? Ka një lloj ndërgjegjësimi? Çfarë ndodh? Sigurisht, këtu kot nuk i thua që frika ruan vreshtin, por kjo nuk aplikohet në shtetin Norvegjes kjo loj frime me i fjallë, kjo loj, që është frime pozitivitetin në sensin negativ, edhe problemi e që njëzit duhet të fitoj besimin edhe duhet të kuptojnë që i distancimi social, shmangja, fjallë, kujdesi nda një i tjetit, e bënë që e gjithë të turma, në fjallë turma të fitoj imunitetin. Që këshu këto konspiracionet shtetin Norvegjes përkuse nuk i konsideron fare në fjarë i fshin nga memoria. Nga nga tjetër, ka një për logaritje të humbjeve në ekonomi për gjatë pandemisë COVID-19? Dere tani, si pas shtetit Norvegjes, humbjet janë kapin rreth 25 miliard euro. Shritur numri i të papunëve, për shkak se shumë biznesa që nuk janë të shumë të domosdoshme kanë pasur një humbje, plus nga 20.000 që ishte numri i të papunëve në kohën standarde, në kohën normale, numri të papunëve ka rritur tashti në 400.000, por me hapjen e me çlirimin, me kthimin në normalitet, si pas të dhënave të marra nga Instituti i Miqenies, NAV, numri i aplikantëve si për punë kërkues tashmë ka rënë, pja dhe përshkon drejt të uljes së papunësisë. Por, sigurisht, shtetin Norvegjes ka efektuar, ose mësa ka implementuar projekte, projekte për mbrojtjen e biznesve, ka dhe tani janë hedhur për mbrojtjen sociale për miqenjen për të gjitha në rreth 50 miliard euro, të gjitha këto në shërbim të rrimë këmijës biznesit të vogël dhe stimulimit të tregut të punës. Qartë, Telnis, faleminderit shumë për komunikimin edhe informacionet që keni ndarë me ne. Uroj t'jeni mirë familjarisht. Gjithashtu dhe juve. Faleminderit.